Eta kanë qenë të preferuar në qeveri që i kanë futur duart bashkë me Edi Ramën. Edhe në prato bashki, 3-4 veta kanë qenë të preferuar. Kemi kontrata koncesionare që sot, kontrata koncesionare që sot, kanë deklaruar që kompanit do t'i bëjnë vetë punimet. I kemi gjithë kapitalin për të bërë vetë punimet, për të bërë vetë investimin. Ndërkohë që kanë marrë kredi bankare për të gjithë investimin dhe kanë shlyer me fondet buxhetit shtetit. A e dini që nuk kanë pasur asnjë kapital dhe e dini çfarë kanë lënë hipotekë në bankë dhe kolateral? Kanë lënë kredin, kanë lënë kontratën koncesionare. Nuk ka pasur asnjë kapital, asnjë lek vetëm në përllogari. Zoti Faraudin Arapi, që në fakt më duk sikur erdhi mbiu nga 97 aty përpara komisionit, deklaroi diçka shumë të rëndësishme. Deklaroi që kanë ikur dhe kanë zbrazur llogaritë bankare. Nuk kam gjetur asgjë në llogari bankare. Kan shpërndar dividendin, kanë marr paratë dhe janë zhdukur. Ca thon janë kërkim, ca thon po kërkohen, ca janë në Shqipëri, ca janë jashtë Shqipërisë. Askush nuk e di. Askush nuk e di. Kështu që edhe unë, meqense një deputet i Partisë Socialiste dje më drejtua si nën, edhe unë si nën, e si zonjë ndjej keqardhje maksimale për këdo punojnë shteti që është përfshirë. E i kam kërkuar kujdo vetëm diçka. Unë kam frikë nga ligji. Nuk jam juriste, po unë kam frikë nga ligji. Kushdo që hedh firmë duhet ketë frikë nga ligji. I kam kërkuar çdo punojnës dhe zyrtari shteti bashkëpuno me drejtsinë se nuk e ke fajnë ti. Thuaj, kusht ka detyruar ta hedhësh atë firmë? Kusht ka detyruar dalësh në zyrë ditën e diel? Jam firmosur në ditën e diel dokumentat e shtetit. Kusht ka detyruar të dalësh ditën e diel atë firmosësh? Trego ministrin, trego sekretarin e përgjithshëm, trego, denonco korrupsionin. Unë besoj kësaj afere duhet i shkojmë në fund pa frikë. Duhet i shkojmë në fund me integritet, me kurajo, ashtu si që kemi bërë për 6 vite. E këtë ka për ta bërë vetëm Partia Demokratike, ashtu si që ka bërë pas një kompromis. Nuk mi intimidon as kush. Sot e pashë, dje, në faktu e mbyllëm natën mbrë me u gdhim sot mëgjes me sul me gjithë forcave politike, e gjithë forcave jo politike në treg. As kush as në komplekson, as në intimidon, thjesht në japim vetëm forcë, se po bëjmë gjën e mirë, po bëjmë gjën e duhur, po shkelim aty ku duhet, se kanë frikë, prandaj sulmojnë, se kanë frikë, prandaj flasin. Për gjithë zonjat në qeveri e për gjithë ato zonja që janë parlament, kur nuk e kam bërë, në kaq pak eksperiencë politike sa kam që të flasë për dikë me një mesazh, kur se kam bërë, mos u përdorni, mos u përdorni, mos abuzoni, mos u përdorni se jeni zonja, pak integritet, tregoni pak vendosmëri, pak individualitet, tregoni drejtë që e mori se zonjat në politikë nuk janë kot për numër, po tregoni se janë me të vërtetë atje se kanë integritet. Në qoftë se e dini që ka një aferë korruptive, flisni edhe ju aq pak sa dini, flisni. I bëj një thirrje të gjithë atyre që kanë për dëshmuar në ditët vijim, po njëkohësisht atyre edhe që kanë dëshmuar gjatë këtyre ditëve. I kemi trajtuar me profesionalizmin më të madh, me etikën më të madhe, pa cënuar në asnjë moment ligjin. Ndoshta ndonjëherë kemi humbur edhe pak durimin, se kur kam kolegë socialistë që në 3 muaj komision kanë folur veç për procedurë, që vinë me duar në xhepas, kanë lexuar një letër, edhe humb pak durimin, se dosjet janë bërë mal atje, se specialistët tanë kanë 6 vite që i lexojnë. I kërkoj ndjes kujdo që ndoshta mund ta kemi humbur pak durimin. Po asgjë nuk ka na shkalohet krahas kësaj afere të vështirë, krahas kësaj afere të rrezikshme, krahas kësaj afere jo vetëm për qytetarët, por dhe për buxhetin e shtetit, kësaj afere të mirëfillt të pastrimit parave nga një grup i strukturuar kriminal që kanë krye askënd tjetër përveç Edi Ramës. Faleminderit.